D'akord? Është raportin fuqi, lexojen atë. Nxjerrin atë raport dhe shifën, nxjerrin në publiku ta thotë se çka thon dhe Odiri për këtë gjë. Këtu tani janë gjetë trika të reja, mekanizma të reja, gjykata, vendime, procedura, vulën që e ka lidhën Rrypaj, se ka qenë kryetar komune një hajdut, që s'po i zemrin tani, që e mante vulën të rrypi pantallonave për të firmos leje ndërtimi që shkatroi gjysmën e plazhit. Ja kështu janë këta ndis këta, qelbësirat. Dhe qelbësira e meritojnë plotësisht, sepse jo për lojën politike që bëjnë, se në gjallë vafshi për atë lojë, qelbët që bëjnë. Po për marrën peng të popullit shqiptar, ma. Për marrën peng të demokracisë. Dhe kjo është tema. Dhe turp e faqja zezë të ketë dhe këshilli lartë gjyqësor. Po, pikërisht këtu datë ndilja, të dilja, tek se lexova edhe një koment tuaj, zoti Manjani. Po, jo, pse? Ja ta përsërisun atë koment. Turp të ketë, turp të ketë. Të ketë turp dhe faqjën e zezë. Sepse mbron, merë përsipër të mbroj gjykatën e cila ka vendosë në pamundësi zgjedhje gjysmën e popullsisë vendit. Faqjën e zezë, ku ta kenë? Çfarë është kjo? Dhe askush nuk e lejoi sipas këshillit lart gjyqësor që ta komentojë këtë gjykatë fashiste. Fashiste është kjo gjykatë. Ja, unë e komentoj dhe marr përgjegjësi për këtë që them. Vin debatojnë me mua apo duan. E mos fshihen me deklarata idiote që zdihet kush e shkruat. Si më nuk u bë ka përshtypja atyre që u maka peng një parti politike 18 muaj. Nuk gjeti kohë gjykata apelit të thoshte, qoftë këtë pislikun që tha ta thoshte pak të para 5 muajve që kishin mundësi të korrektohej gjëja. Si ka mundësi që këshilli lart i gjyqësor nuk mbaka përgjegjësi për vonesën skandaloze të gjykimit në gjykatën e apelit?